Kandidimi Bozos Sali Berisha bën reagimin e fortë, rasti parë në historinë e botës. Ish-kryeministri Sali Berisha e ka cilësuar fituese listën e zgjedhur nga lideri Partisë Demokratike Lulzim Basha për të garuar për zgjedhjet e 25 prillit. Po ashtu Berisha u pyet edhe për kandidimin e Luljeta Bozos në listën e Partisë Socialiste. Ai tha se nuk ka raste të tilla në botë që një 77-vjeçare të nisë politikën në këtë moshë. Të jemi sinqert me ju se në politikën e botës nuk gjendet një rast i vetëm që një 77-vjeçare të nisë politikën në këtë moshë. Kjo nuk ndodh. Jo, nuk është ndaluar. I duaj Edi Ramës që ti thonë, midis me edhe Bozos, kë do të mbani kryetar mua po atë? Pastaj, vurizoj një tjetër për të thonë socialistve se nuk dështova pata sukses me Covid, pa çka se Shqipëria është njëshi në botë për vdekshmërim pohoje i.